Një punë si kur kjo, shqipët e mija, pagun shumë një reale. Mirë po na kena me bon loj. Ti rrëth Radio Tower, ku kena me hyp krejt në qëtë kullën lart edhe me i rregullu, dhe me thonë që tonë që ose ka naj penges ose diçka në shprish ose me janë ndru naj farë sigures apo naj sen apo edhe shumë sene tjera, dhe me thonë. Një trale që kjo punë, shqipe, paguhet shumë. A dhe nëse për shembull një person, edhe a din sa, nuk e di sa herë në muj vjen një person edhe me punu që si. Kum dëgju që vinë vetëm 2-3 herë në muj, edhe i morën s'di sa 1000 euro në muj, edhe në shumë. Kështu që një loj horror, shqipet e mija, ku kena me lujt The Radio Tower, edhe pëse kena me kry me një video. Nuk është shumë e gjatë, është horror, kështu që ta shikojmë. Jena të shku me makinë, okej. Hey, Johnny, Johnny! Sorry for the short notice, but we really need communication in that area restored as soon as possible. Don't worry, boss. You're paying me triple the usual, so I'll be quick. That's the spirit. Just remember, the tower is right on the edge of the evacuation zone, so lay low, right? Hey everyone, this is Manly Badass. Okej, që që vërte që më thirrë shefi jem në telefon edhe tha që a mund është edhe diku me shku, tha, me ndreq një kull, tha, të radios, edhe të paguj, tha, shumë, ti e din, e din. Edhe dhe më thonë apo që më ka thirrë që për ky mu ekstra vetëm për qëtë punë, dhe më thonë, oh! Holy moly! Oh my God, bro, sa gatë është! E gat është, amo kushon qaj qatë je, mër vlo. A? A e vrejtë që pe diçka çka pa që aty një figurë e zez? A mo jam të pa dhe një kafsh që të. A, mac për kuka. Hey, mate. Mate! Mos më ha, okej? Unë jam i mirë. Qa ka këtu? For luck. Qa janë këta këfar? Okej. Qa të lartë pas na me yp. Shifi, shipe, rejzët. Qysh po duket kja e rrymës më duket. Okej. Që të brenda po më thot me hi. Edhe ja, ku e kemi këtë farë. Ah! Këton si rryp që është për me mujtë të disrupt communications, scarecrow, restore, e kështu me radh. Ah! Që ke. E u be qatum. Bro! Si shpesh është më dol një farë. Ik be sorë, sa pat. A pe vrejnë për shqipe, është të më këshyrë një farë figure zezë be, bro, për largit. Ma ka vu synin, o bro. Valla, s'po di shqipe a me bon qëtë punë, amo, okej, po hyj po më lartë. Vese që kena kretë senët. Edhe Majc, nga që bëjtë të majc? Unë e po shkoj nalt, okej? Ti rrugma shpinën mu që të pusht. Edhe besim se vetëm sa që shkoj nalt, sa ta kry, komet bli diçka me ongër, okej? Hajde me bismillah, shqipe. Hajde, po shkoj në ka dal. Po gja lart kuka, po paguat mirë. E merë po dhe shtasigerin prej beltit, këshyr poshtë. Ah, që ku e kena shtasigerin. Edhe e hekmi qëto, e hekmi këto. Na hapët dera, edhe vëshme, shka s'po ecë? Aha, do të belon shtasigerin apet të veni, okej. Oh my God, bro. Okej, po hecmi, ha? A dhe qëta du na mja ik, ha? Apo jo? Okej, besoj se du na mja ik, ta mormi qëta sigirin, e ik mi, fap. Wait, I might hit Oliver if I unscrew this. Në që se ja iki qëta po thot më i miro mocës poshtë. Ah, dhe me thot, du na me pas kujdes në që se ja iki qëta shi më i miro mocës. Okej. Atër po shkojna prej spije i kishi për qata se nashta mos pi bi mocës. Amo ndoshta duhet mik. Ej, majc! Më vjen keq, majc, amo du në mjek. Oh! U, ja kajta nonën macës më duket. Shqipe, nuk e di, vetëm më duket e ku myt macën. Ej, s'kam qa me bo, majc, të kërkaj ndjes, amo du na open and fix the electric box, okej. Cak, edhe këtë cak. Me hop, edhe duna që kjo, vesh pak, që kjo, me që, jo, vesh pak, tonë duna me lanë shta si gjenë qëto. Duna me lidh, që kjo mu lidh me qëto, që kjo mu lidh me qëto. Kjo me qëto edhe kuqja me qëto. Okej, gjithçka në rregull. Ah, po më duket me shqipe edhe. Po më duket me shqipe kum po edhe një film që thirret Fog. Ej, ik sorë për këto, ik sabat. Ik lem të punej këto, se unë kjo puna më pagur mu shumë, bro. Kjo puna shqipet e mija më pagur mu shumë edhe unë e kam nevoj një punë si kjo. Opa, ja futa diku në kryja atje. Ej, që se është kush aty poshtë? Kinu kujdes, ha? Kinu kujdes e pa shafa majle mundët miro në i zënë krye. Sa fa jem? Nuk është e fojem. Okej. Është pak mos do na këto me hek, mos jo, okej. Cak, cak. Me monga u pos ka mush. Atër, vetëm pak e kaltër ta që jo, me rend duhet, ha? Jo, vesh pak, e kuqja, cila është e kuqja? Ma që kjo është e kuqja. Që kjo që tu, edhe që kjo, jo, që kjo që tu. E kaltër ta që tu. Ah! A dini për shqipe krejt mirë të kjo loja dhe kjo puna që po të paguj ke shumë, po më duket be bro, imagjinoni dikush me marrë pi poshtit mu. Ja be s'ka kush me ardho bro që sa nalt jam. Kjo puna më pagun shumë mu. Kjo puna shqipet e mija mu më pagun. Okej, se po mu isha dhe mu lull. Te si pak ma ka dal. Ha, që edhe një kësi. E marrë mishta se girin. Cak, cak. E, bye. Edhe, gjithë shka është në rregull. Shkojna. Edhe tash kjo tjetra. E marrë mishta se girin. Mu dëk diçka më repat? Okej, nashta më kanë bo syt. Valla syt s'më kanë bo iq, po nese, okej. Sa e gato, bro. Mu edhe me ecë më. Ka të bo, më shkon të drejt veni. Oh, shit! Vrapo! Oh! Thëmi të të nëse që slow down! Mërë me, oh, ecë më, ecë më, oh, më në të kuma, ah! Oh, pe ku më ka gjujt, oh! Oh! Pe ku po më qëtë loja pi që aty? Po bro, pa din qa ke problemi? Ah, pe kuptoj, kur pe moj kishta se gjenë dur, s'po e s'ka mo, që aty ke problemi, okej. Oh my God, qa ku ka ky sen? Në që se ja. Oh my God. Oh, no, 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 më shpejt! Oh, ma shpejt, mërë. Oh. Oh. Oh, shpejt o të lullë, be ky djali, ec mërë mu. Ec edhe pak se më rrina, ec, a, ma ngjiti, ma ngjiti. Ec mërë mu. Ec për mu se ma ngjiti. Oh my God. Ah, që shpëshia djadola po thot me ik. Shpëtova. O, vesh pak të marrë frymë. O, zët, o i shqipe tash. Sa u gëzojsha parë, stojsha po më pëlqen në bro kjo punë. Me punu qështu, a din ku gjani rrogë e mirë ku ka bro, amo. I rosh pi shmonit. Pi naltit nga qitë. Okej, të mush na frymë një, dy, gojnë, shkojnë tash. Hajtë se son shtaj këtu, mos besoj që është. Kështu me pas kujdes prej. Shtia pe këtu, qa po shkruan? Kompania, kompanin s'po thot jo nevojit është ti. Try forever serum today, okej. Është pak, çka janë be që ta. Çka unë mërë atje u ka kallë qyteti? Okej. Bro, mos më thuj se këpas ta një telefon nuk ja une. Okej, që kjo qëtu, që kjo qëtu, që kjo qëtu, edhe që kjo qëtu. Ma shpejt se po vjen apet aj. Nuk e di që të ndodhë me qytetin atje, amo. A, qka të ndodhë, po thot atje? E, merre telefonin po thot edhe përgjigju. You have to restore the communication right now. It's very sorry. The company is to Po thot i gjithë qyteti, po thot është katastrofë, po thot. Më duket mos kanë inq ata për binshat në qytet. E po thot duhesh ma shpejt me aktivizu komunikimin atje lartë. Okej, dhe më thonë që tonë? Restore and contact the company, disrupt and escape alone. O, i pas ka dy përfundime kjo loja. E, është me bon restore, dhe më thonë, kontaktin me kompanin, ose muj me nol komunikimin edhe me ikun e vet. Ajde t'ja bojnë një herë që tonë të parën, pastaj e këshyrmi edhe tjetrën. E bona që ato çka u desh me bon, po thot. Oh, shife një avion këtë fluturu. Shina këtë në ferë, po thot, me gjithë. Oh! Oh, shit, bomba atomike. Oh! Oh, po dridhet veni! Oh, ro shpinaltit edhe une! Bomba atomike ka kris. Sacrifice of a brave worker fixing the only radio tower connecting Crimson Pine City, the company could act quickly and take care of the issue cleanly. Now we are continuing with the usual process. No, ape vrenjo e shipe. Dhe me thonë, okej. Po s'ka pas kompani, unë me e shpëtu kinse edhe kompanin bashk, edhe me vdek na krejt. Se po s'kan pas ata me kriju një qësi bomba atomike për me mytë edhe që ata për binqat. Që ajo që kam njeke mu knena. Amo du edhe njëherë me ja nis shipe edhe me shty videon tash se bese që është prej fillimit edhe derisa të mrrina që aty. Edhe amo shife be Brian to e po be shipe shif në ku është atje. A në ik besorti. A dini shka shipe kësaj here po kam qef bro që mos me myt macën. Okej? Ajde të mundohemi shipe kësaj here. Mos me e godit macën. Amo më duket që më duhet pa tjetër shipe, a din? E se tash e shtyna videon vetëm tash shikoj qa po bojna. Tash s'po di a duna me nëj shiton shipe a iq. Ajde ta lojmë një herë. Në që se më thot loja duhesh me nrejq atëherë duna pa tjetër. Okej. A beshem, duke shipen edhe ato macën nuk e ki pa tjetër me myt. A beshe sa mirë o bro. Vetëm pak, më duket që. Okej, që ta senet une nuk i kam edhe pa tjetër shipe më duket me i nrejq, a din? Për shembull, une e kam punën teme me shku krejt qatë nalë shipe, edhe qatë leverin me ullë të posh, më duket. Edhe që qëto me i nrejq, që qëto panelat. Okej, që kjo qëto, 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 edhe qëto. Okej. Përse se tash është mirë më duket. Prej që tu ja nisi me dal ajo apo? Okej, këto një s'pe preku shipe. Se s'po kam qef me myt qatë macën, a din se mu dhimt. E ndoshta muj edhe pa macën. Pa e myt macën. Me vazhdu. A, që tash pi që tu ky po dilka, okej. E këtu më duhet pa tjetër shipe me ja gjujt tash këto senet. Oh my God, bro. Amo shumë ka dalë be po ec. Ai, bro, sën muj. A, më kapi. Okej, jena për qëtu tash. Okej. Mirë. Tash apet këtu t'ja bojna. A, kjo qëtu, kjo qëtu. Këtu, edhe. Bash du me di shipe që ndodhë që se unë e shpëtoj vetëm vetin, bro. Se të me thonë që se e shpëtojnë edhe që. Nuk e di, thjesht qa ke që ajo kinse edhe kompanin, po thjesht na krit po vdesmi, o bro. A din? Këtu ky po thot kinse jena. Ata janë gjithë ka, po thot shipe ky. O, apo mu i ke me kësy edhe nalt, ajo? Tash mos po mundesh me kësy pi këtu. Bro, sa nalt, shipe. Imagjinoni çfarë fobi mundet me pos dikush prej lartësisë, bro. Okej, tash na pe bëjna këtë leverin në Disrupt and Escape Alone. Okej. Ta shojmë që kja qa është. Më falni, ama nuk më dosht une me vdek. Mas 6 muje. Started spreading. Today, humanity's last hope, the Greenland Fortress, has fallen. The vaccine research has completely halted. We advise that you stay close to your loved ones and enjoy the end peacefully. This is all from me today. And remember, stay strong and lay low. A përshini, shipe? Dhe me thonë qaj lever që se kisha ngrit lart i pas karos une po u pajtofsha dhe me thonë me fatin që me vdek krejt për shkak se mos mu shpërnda që ky virusi. Kinse që ata krijesat e këqija apo zombe që janë formu. E unë kur ja bona të poshtë i bjen se penali komunikimin me ta edhe thjesht ata nuk e din ku jam edhe unë pastaj iki. Edhe që po e shihni edhe ku mik prej asoj pullës së radios edhe ku marr, domethënë, të sinjalit edhe ku marr këtu, domethënë, me një shpell janë fshij. Edhe tash, domethënë, i gjithë vendi, shteti, qyteti, rajoni krejt është infektuar, din edhe ka njet vetëm disa persona edhe unë këtu që po i shihni që aty tunet vet. Kështu që një loj e mirë, shibe, e shkurt, po shumë e mirë. Din ke pak e frikshme që aty në fillim me kum po si var adrenalinë tu vrapu, po më tu shku lart shpejt mirë, po ja dolëm. Kështu që kjo ka qenë. Like, comment, subscribe, ju du shumë, mirë Zoti. Bye bye.